Bash gjynahet më dhimen ty me t'i dhonën. Bash me pas mundësi gjynahet me t'i dhonë. Bile valla gjynahet nuk të jap staqine onën. Gjynahet më dhimen për ty. Që prostitute dale fora ki bobe në unë herë në unën të aqivsha. Hajde me puthëm, kur po bash nervoz po nxena. Mos u ban nervoz. Çu, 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 Me mos çu, të nimina. Okej. çu kam, çu kam të qivsha deknit kry. Shtë në kishtë në bëllë të aqivsha bëllën në nënës. A më, po, shani. Për shka ke bo e gjenozë kështu, 15 kila njeri mërë të qivsha rë. Ja, i kam Po ti më 52. bu me zatit në burë, Prit, prit, të Shani. mërë të Prit, qivsha se dhe rë të një 15 kila. Dhe jo, njerëz, këtë dënim s'muj me mojt. I nuhet tash. Kam qef me ngu të shumë më pëlqen. Ajo ka pëlqen, shtu ju pëlqen juve. Po jemi do të në loja, në në motër, ndoshtë.